Tani ne në bashkëpunim me PPSE-n jemi në përfundim të publikimit të hulumtimit të gjendjes bujqësisë organike në Kosovë, gjithsesisht produkteve pyjore jo dresore edhe BMO-ve. Dhe nga dhonat e vitit kalum, vitit 2019, kanë dalë se në këtë sektor në rol plot janë punësum rreth 344 veta, punësum sezonal janë rreth 1000 veta, dhe në aktivitetin e grumbullimit, si zonja Azemine, numërohen afërsisht 7000 veta, që do të thotë në Kosovë që operojnë. Që do të thotë kjo është një sektor shumë i rëndësishëm, i cili sjell torna në zonat rurale të thella. Gjithashtu, si përfaqet e kultivimit nga vitit 2018, cilat kanë qenë 420, kanë kalu në 1200, si dhe në 2019 ka pas eksport të këtyne produkteve gjithsej 8 milion euro, rrëth 8 milion, kryesisht në vendet gjermanofolse. Që ka kërkesa jarë zakonisht më dha për produktet e tila? Treg është gjdoher në rritje, po thuj se nas mujna me prodhu edhe s'kem kapacitete me i furnizu gjithë kërkesat e tregut në Evropë.